Aksident i rënd në aksin Lezhmilot humbi jetën 24 vjeçari. Një aksident automobilistik ka ndodhur në orët e para të, të mëngjesit të sotëm në aksin Milot-Lezh. Sipas të dhënave paraprake, një makinë tip Benz ka dalë nga rruga pranë kryqëzimit Ishull-Lezh rreth orës 3. Si pasoj, ka humbur jetën shoferi makinës 24 vjeçari Denis Degjonaj. Pasagjeri në duhe pjetra i ka marrë plak të rënda dhe është dërguar për trajtim të specializuar në spitalin e traumës në Tiran. Njoftimi policisë. Lezh, informacion para prak. Në orët e para të mëngjesit në aksin rrugor Lezh Milot në Ishull Lezh, drejtuesi i mjetit tip Benz shtetasi me inicialet DD 24 vjeç banues në Lezh ka humbur kontrollin e mjetit duke dalë nga rruga. Si pasojë e përplasjes ka gjetur vdekjen drejtuesi i mjetit shtetasi me inicialet DD dhe ka marrë dëmtim me pasagjeri shtetasi me inicialet NP i cili është transportuar në Spitalin e Traumës në Tiranë. Grupi hetimor në vendin e ngjarjes po punon për zbardhje ardhjën e plotë të shkakut dhe rëthanave të njarjes.